Po Shqipni është. Ka në i farë moshe është eligjia shumë i fortë. Në dilte, ja 45 Po në Kosovë. S'është aq? Që ka i ri, a? Në Kosovë ka shumë të fortë i lërë. Flasim se janë pak ma më Tjetër është i Ylli Limanit, Bonarti. Është ky Fatoni, Shoshi. S'po më kujtohet ndonjë tjetër. Dekor Saiti është. Po Dekori nuk bën më, nuk është më. Nuk bën më, s'ka gjë. Punon dhe si manager? Pllumb Qitaku është. Ylli, jo, edhe Pllumbi është bashkuar me Bonartin tani, se kam fol. Po s'ka gjë, Pllumbi menaxher është. Është agjent tani. Hmm? Agjent, koncertesh, nuk është më menaxher. Po mirë. Është bashku, po pra është në një label. Po s'do me thonë që s'është menaxher. Po, unë po flas për menaxhim të mirëfilltë të shijimi. Pllumi e ka pas Dafinën që u konë Po. Menaxheri i Dafinës nuk u konë Edhe ky Ylli Limanit, që janë menaxher të mirëfilltë strategjik, jo thjesht agjent. Pse është kapriçoze Dafina? Hmm? Që s'është e lehtë, për ça? S'është e lehtë Dafina me Dafinën më mirë, se unë e njof. Shumë e bukur kjo. Jo që është e keqe, po ka ato tripat e vet. E di se e kam pa nga këngët. Enis Fetahu është, a e ka Kidën, Ledrin... Jo, e ka Fatoni Ledrin. Po, dhe tashti s'di kush i ka, po edhe Enis Fetahu është edhe ai. Tashti edhe pse e kanë ndryshu pak pozicionin, nashta janë lodhë pak e kthehen prapë në atë pozitë që kanë qenë edhe këta. Se njeriu edhe lodhet gjithmonë menaxher, menaxher, thot, po rri pak agjent. Rinori Kolli edhe ai është mirë. Po, Rinori është i mirë. Ka ecë shumë. Këto këngë që kemi dëgju këtu do më kujtojnë gjithë ju. Se më ka ndodhur e njëjta gjë. Kur jepeshin non stop. E di ça më tha Indri, tha, kam shkuar tha për të pirë një kafe në ndonjë lokal kështu, dhe vinin gjithë playlistat e këngëve që të huaja që janë luajtur këtu, e njëjta. Ashtu, ha? Po jo, këtu kanë vënë për shumë më shumë... Me se nganjëherë dhe të duket, ë? Amapiano, afrobeat që për shumë na pëlqen. Edhe këtu e kanë pompu goxha, si gjë. Po, më kanë, mu më kanë suportu shumë me atë sen, pasha zotin, s'e harroj kurrë. Se fort probleme kena na dhe vetë me shku me lëshu dikun kur të thirrin me bo muzikë. Amapiano, se është shumë e re, nuk njihet këtu në Shqipëri, domethënë duhet... Unë... Në qoftë se nuk është njohur më përpara Amapiano? Amapiano. Unë kam bërë këngë... Atëherë, një dorë të mirë, po, në qoftë se i ka dëgjuar, do të thotë se... Unë kam bërë këngë Amapiano vetë, vjet, edhe thoshin ça është kjo. Po. E nuk ose eci shumë sepse ishe Eventi i parë Ilir Shaqiri, Amapiano, e kom bo unë në Shqipëri. Me 10 maj, kur i bjen tashi në 2026, 2024 në Tiranë. Edhe lufto, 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 derisa t'ja ushtishëm kur i thësha dikuj Amapiano që bëhet soni, këqyrke si, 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 Unë e mbaj mend, si kollup. Kam qenë në një koncert në jug, edhe nese mbaruam koncertin e këto dhe në njërën nga makina kisha dhe mamin tim, edhe e hap radion një stacion i huaj, edhe del një këngë Amapiano, po sa kishte dalë, do, kështu, kam ndalu frenat gosht, kam hap derën, kam kërcy mami që, po të kështu, ça bëhet? Ai shumë pëlqente. Po, është Jo, po ka dhe, ka ca tinguj, Veçantë shumë. Snare quhen, ato 808, janë ca po. kicks, do me thënë që... Kaj bes. Të ngacmojnë. Po, se unë jam shumë e dhënë nga ritmika... Shembull, ti si bateria, bro, Unë s'e di, po... Se ato nuk o kur një... Për qëta e ka, i ka mujtë pak a shumë edhe këto që kanë qenë house e kështu. Se nuk do mbaroj, po ma thuaj. është e njëjtë. Tik, tik, tik. E njëjtë. E këtu shembull, kur ki amapiano, qëto e vërë, të kërë, Shiko, këto dy vjetët e fundit, Po? Zhaku ishte si ishte, u bë si u bë, këto dy vitet e fundit, më mori në telefon, më tha, më ço kolonë zanore këngësh tuat. Po? I kam çu dy, tashi a i ka ndihmu i shoqi, sepse ka dhe shoqin gjenial. Po? A ka arrit vetë atë, po ka bo dy gjëra kaq të çuditshme, sa që Ajo ka bo dhe kongët e veta, po s'janë kurkun me atë gjë që ka dalë ajo troç. Po. Edhe thash kjo do zilepset nga puna e vet. Edhe me thonë drejtën nuk vazhdum ma shumë, tha hajde në shpi po deshe. E tjerë, po vdiqja që t'i japi një herë ato dy këngët nga playlisti që ai ka çu, po të them, jo haluç. Po. Hiper haluç, nuk e di unë kur i kam dëgju, jam habit. Po. Habit. Çmenduri, kishte po ka pas thonë i kenë SoundCloud më doket. E, aty... Po, se the ke... Spotify, ke Spotify. Se po mujti agaj me një SoundCloud, Dy janë. Të zhoku. A se kishte mendjen fare dhe Dormanci. Edhe, po nuk e di atë punë që ka bo... A t'i ka qitë në emnin tënë? Se di, ka ke playlisti vetë edhe i ka thënë agaj, po do me thënë, ato janë realizu me një zë që unë e kam regjistru në telefon. Po. Po ajo melodi dhe ajo orkestrim me u bo, do me thënë ka bo një orkestrim si për, si për balet, si me kërcy trup baleti, atë lloj orkestrimi ka bo, dhe nga zëri im ka marrë për shembull pjesë zanore, nuk e di ku i ka fut, i ka modelu, që dalin çudira. Po me... Nuk e di me ja, janë ato, ja harrova emrin. I fut program ato, i prek, i kapton si dosh, i... Me Cubase-in bën ato. Unë pres nga këto që kam kënduar unë nëpër shpi të ketë marrë edhe ndonjë nga këto, të ketë fut zërin tim. Ajo është e paparë. Se ka ndodhur në realitit e tjerë, duke kënduar nëpër shpi kanë marrë dhe kanë bërë. Para e ojit është Cubase. Po me ça ta regjistroj ajo? Shumë Apo mirë. E marrin, e marrin. Në kompjuter e pastrojnë, e procesojnë. Shkoj ta pi unë një cigare. Atje. Shkoj një herë këtej. U çava. Ça të bësh që duhet jetojmë, duhet punojmë për të jetu, se ta kemi vetëm për art, e di unë se ça bëjmë. Ka ju. Se kemi vetëm për art. Ja ta shoh vetëm Provoj ta. një herë, po ashtu. Mu ça unë. Ekzistenca. Pas thonë këtë lafë, shoqëri e mbijetesës. Ilir, kujdes mikrofonin. Oh, oh, oh. Që këto Dafina e ko internacional. Kjo është? Po, me reperin ma të fortin gjerman është kjo. Luciano. Dafina e ka këtë? Po është Këndoj unë frëngjisht me Tajnën e me këto... Kam kënduar unë frëngjisht e kam, e kam projekt ndërkombëtar. Me, me, me mbretërit e spanjoll. Më kanë marrë donin këngëtare që të, të kishte zë soul, po të këndonte frëngjisht shumë mirë. Dhe kanë ardhur nga Miami në Shqipëri. Si e kanë emrin edhe herë? Farruko Lale. Po, Farruko. The King. Nice, huh? bravo. Farruko Joel Randy. Versionin frëngjisht e kanë me mu, Sensual Inspiration. A, pse se dojnë këtu në herë? Si kam thënë? është online? Po, moj. Po thuj ta japi një herë. Thuj pra, ja, Orientoji çik. Që ja sënit një herë me Farrukun se në vrave. Sensual Inspiration, Soni Malaj, Farruko. Po. A, inshallah. Po se di. Edhe jam unë frëngjisht, kështu si, si, si qelpsin. U, si shpirt thuj. Ja, se bisha ka. Mos da, pa që frëngjisht. Po mua pëlqen të këndoj në frëngjisht shumë. Edhe më shkon, më ndryshon pak timbrika në rrahje, po është nice. Ngjaj shumë sweet. Kam një që e kam kompozu për një të dashur që e kam thënë njerë, që i thash që e du dhe më tha që s'du i thash burrë tjetër veç ti, më tha në vesh ti je vdekur. Vetëm se i thash këtë, që s'du, se do me thonë që ti s'konkuron. Që i the ti s'du për... Nuk du burrë tjetër në jetë veç teje. Edhe ai më përgjigj, je vdekur. Do me thonë nga që e ke bërë këtë pohim, se këtë s'duhet ta bësh. Do ta lesh gjithmonë. Je vdekur. Ai se di që ti ja, ja ke thënë vetëm ja bëj qefin. Jo, jo, desh vdiqa vërtet, me zi e ka Po desh vdiqe në atë periudhë. Pastaj thash, do llogaris që vdiq. Se ka dhe vdekje, edhe mendosha që do i shkoj ke varri, ai gjallë është dhe sot. Edhe, pastaj, basi, basi, kam këtë pjesën që ai më thot, kështu, J'aimerais avoir, j'aimerais avoir, pouvoir de t'avoir. Oh. Do doja të ki, J'aimerais avoir, j'aimerais avoir, j'aimerais avoir, pouvoir de t'avoir. Të mundja të të kisha. Ah, që të... Po. J'aimerais avoir, do të më pëlqente... Jo, jo, s'është kjo, s'është kjo, është tjetër, është varianti tjetër. Kjo është kënga, po nuk është kjo. Hajde, s'ka gjë dhe tjetër. Jo, jo, Soni Malaj, ndroje, se ky është versioni i parë. Soni me parukën. Soni Malaj French version. Ky është versioni spanjoll. Edhe këtë ti e ke këndu? Po, po, këtë pjesën e këndoj unë frëngjisht. Ky është Farruko. Farruko që ty? Ky burri që këndon pa Farruko? Farruko, po ky është The King. Gjithë këta janë më të mëdhenjtë e reggaetonit në gjithë... Ky është Gjëllë. Të lutem hiqe këtë, edhe versioni Malaj... Ta gjenë tjetrën. Po pra, French version sensual inspiration. Po ja jap. Po, faleminderit. Parce que je t'aime. Do ta këndoj kur të marrim këto, do ta këndoj këtë frëngjisht. A mund ta bëjmë me amapiano në që? Sa pasionet vdekura rrinë në hapësirat e shpirtit njerëzor. Paktën t'i bëjmë art, se për t'i realizu. Po? Po. Gocat. Çfarë ka të bu make-up? Ja, kjo është, kjo është. Nous exprimer. Je serai, je sais que tu me préfères. Lëvizim. Kjo e mund frëngjisht. Vetëm gocat. Po, të shkojmë banjë, bëjmë. Okej. Baby, solo tu. Pastaj jam unë prap. Unë e kam dëgju këtë këngë. Nice. Nice, shumë. Shumë nice, Soni, bravo. Baby, seulement toi, tu me rends comme ça. T'es unique pour moi, ma sensual inspiration. Definizione. Urime, Soni, urime. Faleminderit. Shumë nice. Shumë nice. Po, frëngjishtja duhet përkëdhel shumë. Ha? Frëngjishtja duhet përkëdhel shumë. Senti. Nuk këndohet. Retornando el cielo. Cada venir, amores sin ilusiones. Así, así. Ku jeni mi gra? Keni ardhë me kërkesë të veçantë sot tani. Finalja e madhe. Suksesi shpirt. Faleminderit. Po do bëjmë sot? Ta shohësh Po, pa tjetër. Ti hedhësh një sy? Nuk do lysh flokët, ë? Jo, jo. Okej. Unë si në videoklip. Tu me rends comme ça, t'es unique pour moi. Ma sensual inspiration, baby, seulement toi. Tu me rends comme ça, t'es unique pour moi. My sensual inspiration. Hacer verte que... Ta thash, për këtë, është projekt ndërkombëtar, ky, ky është ky mbreti i reggaetonit që është në gjithë Amerikën, edhe ka me mua këtë, unë frëngjisht, të kanë Spanish. Po, po, o bo bo të na sakatoke. Ku se ka të më kondicioneri aty? A? Ku vje kondicioneri deri aty? Është ky, Po, shumë e bukur. unë tani, duke qenë se unë do kem sfidë sonte. Po. Pra, deri sa ti ke në Deri shtëpi. sa shkosh në shtëpi, kur deri sa Deri sa shkosh në shkoj- shtëpia, do bësh dhe një sfidë. Edhe i sfidë tjetër me krevatin. Po mendoj të bëjmë flokët bisht. Okej. Bisht pastër, ë? Po. Të rriqur. Po. Ti bëjmë kështu me vizë në mes? Okej, e ke marrë bishtin? Po. Dakor, ti e larë, Po, po. vetëm do lyem e do kripesh. Po. Okej. Vetëm që kjo mua më ftof, si do ja bëjmë? Do me thënë mua Ti më do çon spital shtrihesh, me nuk ato. ke punë ti me të. Ti do shtrihesh, e unë do i rri me sipër teje. Jo, Hajde. jo, nuk, nuk e ashu fare. Nuk e... Ku ta kthejmë atëherë? Nuk, domethënë, unë që tani jam gati t'iki nga këtu. Më, Ku ta- Mua ajo më sakaton me pa, pa vokal Më fare. mirë e kthejmë andej atëherë. Jo, me mbyll fare, jo, se Jo, desi, kemi po kthej ashtu. ndezur, kemi ndezur kondicionerin A? atje. Po atje është va, ftohtë, këtu s'ka kondicioner. Po vjen ajo, për 2-3 minuta e ke edhe këtu shumë të ftohtë, prandaj. Ta lejmë andej. Apo të prish punë dhe andej. Unë, mund me atë mund sonte nuk më ke, jo për sfidë, po për Hajde, jo, asnjë jo, gjë tjetër. rëndësishme është si ti jesh ti. Dëgjo, Moza do lynte flokët? Dëgjo? Se di. Se në qoftë se do lyj Moza flokët, ja kishim ly flokët të mbaj bojën sa të bëj unë ty. Pyte pak. Moza, a do lyesh flokët? Po mirë, hajde të vesh bojën. Ka shpejt mi? Shumë shpejt, more, unë du me shku në pishinë. Hajde. Po vjen. Hiqe atë fustan, hiqe një atë fustan varë te dera, që t'i rritë pak kështu drejt, mos t'i e vërë. Që do bëjmë? Që ke qenë? Tani? E të futem prap plahem unë? Jo. Jo, vallaj. Po përtoj, mos e... Disa jam lodhë sot. Se shef që me zor po pres me ul. Si je? A do, a ke morë kështu, do më veshësh si gocat merr me vete kur t'iksh? si e kalu? Për lozë? Qa do? fat Si e kalu? Si je?